بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Të nderuar vëllezër, të nderuar motra, padyshim që secili besimtar, veçanti të gjithë ne këto që jemi ardhur që të lutim Allah subhanahu wa ta'ala, dëshirojmë që të përmirësojmë raportin tonë me Allahun fuqiplot. Në kuadër të saj, përmirësimit raportet me Allahun xhalla xhelaluhu, padyshim që njeriu duhet të veprojë vepra të cilat ja përmirësojnë raportin me Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe bën njeriu që të jetë njeri i cilin Allah subhanahu wa ta'ala është shpërblen me veprat e mira. Nuk përmirësohen raportet me Allahun xhalla xhelaluhu në bazë të pretendimeve, në bazë të mendimeve të caktuara. Fjala vjen, njeriu mund të pasë një mendim të caktuar, me thonë unë dëshiroj që të jem shoqëruesi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtë një mendim i tina, pa ai mendim mbetet vetëm se në mendjen dhe në kokën e tij, ndërsa atë nuk e konverton, nuk e praktikon në veprën e tij. E kjo është e kotë. Kështu që ne praktikisht duhet të veprojmë vepra, edhe ato vepra ti përjetojmë. Fjala vjen mbram falem se si duhet të përjetojmë namazin e natës. Me shpirt, me zemër, duke madhështuar namazin e natës, duke madhështuar Kur'anin, duke madhështuar ibadetin dhe kështu me radhë, faktikisht njeriu i bëhet kjo vepër e tina madhështore, edhe në këtë formë arrin që të kupton realisht atë esencën e ibadetit. Po është një vepër tjetër që është pjesë e këtij ritualit që ne e praktikojmë, ajo është doaja. Edhe doan duhet me përjetu. Edhe për atë se si duhet me përjetu, mas së miri na ka mësua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku thot se ka thënë Allahu xhalla xhelaluhu, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha da'ani. Allahu po thot, unë jam ashtu se si më mendon robi mua. Unë jam me ta kur ai më lutet mua. Kështu që njeriu kur t'i lutet Allah subhanahu wa ta'ala, duhet t'i lutet me bindje të plot, se Allah subhanahu wa ta'ala është ai i cili i përgjigjet lutjes së robit e tina. Kështu që ti besimtari pa e pas në bindje të plot, atë që Allah është ai i cili i përgjigjet lutjes, Allah është ai i cili dën robin e tina, Allahu është ai i cili ka posedon forcën e përgjigjet lutjes. Edhe kështu me radhë, faktikisht atë nëse si ka këto përgatitje paraprake, atëherë lutja është vetëm se lutje e shqiptimit të gjuhës, nëse në asnjë formë nuk është asaj shpirtnorës. Kështu që të nderuar vëllezër, kuptojeni, kur ti lutesh Allah subhanahu wa taala, lutju me bindje të thellë, se Allah subhanahu wa ta'ala nuk ki me dalër ti prej xhamis, vetëm se Allah subhanahu wa ta'ala ka me përgjigj lutjes tënde. Përjetoje me zemër edhe me shpirt se nuk ki me dalë ti prej xhamis, vetëm se Allah subhanahu wa ta'ala do t'i përgjigjet lutjes tënde. Dhe kështu që ti kur e përjeton këtë formë, atëherë padyshim se kime përjetu edhe kime arritur mendimin e Allahu xhalla xhelalu. Do të thonë ky është hadithi i parë për të cilin falem pak, kështu që edhe pse koha nuk përmton më shumë, është bërë 12:30, atë do t'i respektojmë kohën, pa e zgjatur asnjë sekond. E kështu që tash kur ta vjen rradha mes hera tjetër, do t'i shpjegojmë hadithe tjera, të cilat flasin për lutjen. Allah i shpërblet.